Što je unika. Hadi, ora! Rakamlar, ora! Ver, let's Po mund si ma mides. Ma qanej, ma. Shkoni ma mropa, lirë. Ma mropa qanej, ju lutna. Vesh pak sot po. Jemi në rregull, tregona fuq. Shty vesh pak me ima mrena. Ulni mikrofonat. Ulni mikrofonat. Mirmanjas, Dobro Jutro, and good morning. September the 11th, 2001, a date that is forever etched in our memories. A date a horrific tragedy struck American soil. Today, 18 years later, we remember and honor those who perished that fateful day. The thousands of lives taken, leaving many thousands more to grieve their loss. Our nation felt the pain, the agony, the immense loss of its people. Many of those who perished were first responders, the police, the firefighters, the emergency medical personnel, those responsible for providing aid, preserving life, protecting citizens from harm, and from without hesitation, they placed themselves in harm's way to render aid. They gave the ultimate sacrifice, their life, to help others. And even today, many have passed away due to illness from the exposure to the hazardous elements while providing selfless service in responding that day and days later in the recovery efforts. No tribute can clearly describe the heroes more than the actual act of their bravery displayed when they rushed to assist our fellow citizens. Today we say thank you from the depths of our hearts for all the first responders. To their loved ones, our thoughts and prayers remain with you. Your father, your mother, your son, your brother, your daughter, friend, colleague were true heroes. As a retired law enforcement commander from the United States, my colleagues to my left and to my right recall that day very vividly. This is Rick Staples, Steve Hewitt. We recall that day with much sorrow. We lost brothers and sisters in blue that day. We felt the loss of our fellow law enforcement officers, of colleagues in the fire service and in the emergency medical service. Each of us recall where we were and what we were doing when the news spread the evilness
had struck and attacked our homeland. The United States of America united that day in our efforts to rid the world of evil that tried to tear us down. We wept and clung to one another, bonding in strength and determination. Old Glory, our red, white, and blue flag, continues to wave with pride and patriotism that day and every day since. I would like to share with you a few words from the presidential proclamation on Patriot Day that was signed yesterday and issued by President Trump. And he said, "Many Americans vividly recall the precise moment when terrorists killed our fellow Americans at the World Trade Center in New York City, at the Pentagon in Arlington, and on a quiet field in Shanksville, Pennsylvania. A beautiful September morning was marred by stark disbelief, agonizing sorrow, and profound suffering. America's strength, courage, and compassion, however, never wavered. First responders instantly rushed into harm's way to save their fellow Americans from the wreckage of the attacks. The passengers and the crew of United Flight 93 decisively fought back and saved countless lives at the cost of their own. And Americans from across the country provided aid, assistance, comfort to those in need. Against the backdrop of cowardly acts of terror, America once again demonstrated to the world the unmatched strength of our resolve and the indomitable power of our character. Our prayers will continue for the survivors who still bear physical and emotional wounds and for the families who lost loved ones. We also pray for the members of our armed forces who risked their lives in service to our country and for the first responders who work tirelessly to ensure the safety of others. Today, let us remember that our union, forged and strengthened through adversity, will never be broken, and that the immeasurable sacrifices of our patriots will never be forgotten. So in closing, thank you to the Friends of America in Kosovo for the very sincere tribute to the victims and survivors of the 9/11 attacks. We appreciate the kindness and heartfelt honor bestowed on our countrymen and women. God bless. God bless. Faleminderit, Fala, and thank you. Faleminderit Kim, Anes. E ndëgjut zonin e nderuar me Rif, që as menaxhere kryesore I citapit për Kosovë, bashkë me kolegat e saj që na nderuan edhe na respektuan shumë, lutem nëse ka mundësi vetëm. A mund ta prezantosh edhe një herë zonjën emrin Lutem, please, Please could you introduce yourself, ma'am? I'm Sure. Your name and your last name. I'm position. Sure. My name is Kimberly Rife. I'm the Department of Justice, U.S. Department of Justice, ICTAP, which is the International Criminal Investigative Training Assistance Program attaché in Kosovo. And these two are ICTAP program advisors, Rick Staples and Mr. Steve Hewitt. Thank you, welcome. Kështu, faleminderit. Unë? Po më vjen keq me mirë. Faleminderit për këtë përqjellje të jashtëzakonshme këtij evenimenti. Mendoj që e ka merituar edhe ashtu siç kemi bërë edhe herave tjera, populli I Kosovës, veçanërisht populli shqiptar, ka ditë me vepru, me veprime konkrete edhe me tregu popullit amerikan që ne jemi ai popull që e kemi merituar me u intervenu për ne atëherë kur kemi pas nevojë për miq. Ne jemi vetëdijshëm që atëherë kur intervenoi Amerika me aleat, ne kishim qenjen tonë ose ishim para zbërjes. Faleminderit Amerikë. Ta din populli amerikan, ta din institucionet amerikane, ta din qytetari më I thjesht amerikan, që populli I Kosovës. Në veçanti populli shqiptar është falendërues edhe do të na kenë aleat, jo vetëm sot, mirë për jetën e mot. Do ta potencoj këtë fakt që këtë organizim e kemi bërë në bashkë organizim me komunën e Fushë Kosovës, me policinë e Kosovës, me qendrën e mjekësisë urgjente edhe me qendrën kombëtare të emergjencave, që njëkohësisht ju falenderojmë shumë. Unë do ta filloj fjalimin me disa fjalë të presidentit Trump, që ka vendosur në fjalimin e tij. Ndër të tjera, zoti Trump deklaron:
ngjarjet e tmerrshme të atij mëngjesit të shtatorit tronditën kombin ton. Në thelbin e saj, ndërsa shikuam me mosbesim shpalosin e kaosit. Megjithatë, në mes të humbjes dhe shkatërimit, një krenari e përtërir patriotizmi dhe vlerësimi të përbekimet e çmuara të jetës dhe lirisë e mbushën shpirtin ton. Amerikanët u mbushën, pavarësisht gjithë asaj atit merja sekrevice, edhe vepruan, ashtu duhet edhe ne, lëvizjen veprojmë. Pse veprojmë na kështu? Arsyeja është e thjeshtë, se 2001 ishte afër vitit 2000, 1999, ne kishim ende varret e hapura, ne kishim përjetu dhunë, masakër, shkatërime, persekutime, e kishim mejen, e kishim reçakun, e kishim izbisën, e kishim edhe shumë vende, e kishim pagjeturit. Kjo ishte arsyeja që ne përjetuam edhe bashkëjetuam, po dhe me lotë përcjellëm atë ngjarje. Me plot sinqeritet po them, jo vetëm unë. Sot kishim një organizim mrekullueshëm në një shkollë të fushë Kosovës, në shkollën Hifzi Sulejmani, ku nxënësit shprehen një respekt veçantë për popullin amerikan, ose edhe në për takime me qytetarët. Po e potencoj edhe këtë fakt, që neve na ka nderuar me prezencë edhe një mik nga zoti Dori Meta, i cili është kryetari i shoqatës Lushnja, i cili ka ardhur në emër të shoqënisë civile nga Shqipëria, edhe me këtë veprim ne dëshirojmë ta zgjerojmë aktivitetin, të stimulojmë veprimet edhe në shtete tjera, sepse populli shqiptar kudo që është din me vepru, din me respektu aleatët e në veçanti popullin amerikan. Zoti bekoft popullin amerikan, Zoti bekoft institucionet amerikane, Zoti bekoft popullin e Kosovës, Zoti bekoft popullin shqiptar. Mos e përsërit kur më ky veprim. Faleminderit Amerikë për përkrahjen e vazhdueshme që na keni dhënë. Zoti durim të lutem disa fjalë në emër të shoqënisë civile nga Shqipëria. Atëherë sot jemi këtu për të marrë pjesë në këtë vitimore të organizuar nga shoqata miqe e Amerikës për të treguar që kombi shqiptar është një, pavarësisht se jemi në Kosovë apo në Shqipëri. Dhimbja që populli amerikan kaloi është edhe dhimbja e popullit shqiptar, sepse kombi shqiptar në ditët e tij më të vështira ka pas një aleat serioz dhe besnik. Dhe këto kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo përkujtimore që ne po bëjmë sot është një rast për të treguar edhe më shumë që miqtë tanë janë Amerika dhe do të ngelen Amerika. Faleminderit Amerikë për gjithçka që bën për kombin shqiptar dhe jemi këtu edhe për të bërë një ftesë presidentit të shoqatës, po dhe miqve amerikan që kjo përkujtimore unë do sugjeroj që vitin tjetër ta bënim në Shqipëri, në Lushnje ku është bërë dhe kongresi kombëtar i Lushnjës që hodhi bazat e shtetit shqiptar me përfaqësi nga gjitha trojet etnike shqiptare. Uroj që vitin tjetër të merret parasysh dhe jeni të mirë pritur. Faleminderit për mikpyetjen. Kadir, go! Muitas, não! Bora, march!
Sak aman ya. Aman ne şkript? Ne şkript ya benim? Qëndure kam shkretë. Aman ne şkript? Şkript. Olsun. To jest ironiczne. Bo ja wam Jedi duro.